të paguajnë 20% taks për kilën e bukës, 20% taks për kilën e qumshit, 20% taks për kokrën e mesës, apo për kilën e vaj, të mjerit, të rizit. Ne do t'i bëjmë zero taksat e ushqimit për popullin. Si që edhe ndoqët, Edi Rama u premtoi shqiptarve heqjen e taksës 20% për ushqimet bazë, por për 11 vite me radhë, vit pas viti, vetëm rriti çmimet e produkteve të shportës, rriti taksat dhe tarifat për qytetarët dhe pensionistët. Në vend të hiqte 20% të vëshën për shportën, a i hoqi 20% të vëshën për importin e jakteve, sepse prioriteti i tij nuk kanë qenë kur qytetarët dhe as pensionistët, por vetëm oligarkët. Sot rreth 700.000 pensionistë shqiptarë në mbar vendin, në qytet apo në fshat, shpenzojnë gati 60% të pensionit të tyre dramatik vetëm për të ushqyer. Është fakt se për të blerë ushqimet më bazike, një pensionisti shqiptar i duhet të paguaj 10% më shtrenjtë se në Itali, ku pensioni minimal është të paktën 4 herë më i lartë se në vendin tonë. Kosto e jetesës për një pensionist është bërë e papërballueshme, dhe kjo ndodh sepse qeveria ka zero vëmendje për këtë shtresë, por ka zemër gjerësi pa fund për oligarkët. Nëse detyrimin tatimor, oligarkët klientelistë të Edi Ramës e kanë vetëm 6% për ushqimet e shportës, pensionistët paguajnë sot të vëshën prej 20%. Kjo është fytyra e vërtet e kësaj qeverie, që plaçkit shqiptarët që luftojnë për bukën e gojës, dhe nga ana tjetër ju bën favore investitorëve miliarderë që ndërtojnë kulla, resorte dhe apartamente luksoze, dhe madje ju falet edhe toka publike me çmimin qesharak prej 1 euro metri katror. Ushqimet e shportës janë bjetesa e qytetarëve dhe e pensionistëve. Ndaj, në këto momente kaq të vështira për ekonominë e familjeve shqiptare, ku qindra mijëra pensionistë në mbar vendin përmballen sot me bjetesën ushqimore, Partia e Lirisë propozon që masa më e parë dhe më e domosdoshme është ulja drastike e TVSH-s për ushqimet e shportës nga 20%, që është aktualisht në masën 5%. Mjerimi i qytetarve dhe në veçanti i pensionistëve është fakt kaq i dhemshëm sa kërkon një zgjidhje të menjëhershme. Përkushtimi i Partisë së Lirisë ndaj pensionistëve është madhor dhe programor. Ne do të imponojmë me çdo çmim një sjellje tjetër ndaj moshës së tretë, sepse ata janë njerëzit që kanë kontribuar kaq shumë për këtë vend dhe që sot meritojnë një trajtim dinjitos. Ju faleminderit. Do të vijojmë sa kaq me lajme.